Kryetari i Kuvendit, Niko Peleshi, ka marrë pjesë në edicionin e 10 të Shkollës së Integrimit Evropian. Peleshi tha se ky edicion shënon një moment të veçantë, pasi shkolla është kthyer në një traditë të konsoliduar për Kuvendin e Shqipërisë. Ky edicion jubilar shënon një moment të veçantë. Kanë kaluar plot 10 vite që kur u hodhën hapat e parë të kësaj nisme. Edhe sot mund të themi se Shkolla e Integrimit Evropian është kthyer në një traditë të konsoliduar për Kuvendin e Shqipërisë. Me mbi 350 alumni, të cilët sot japin kontributin e tyre në fusha të ndryshme. Kjo shkollë lindi një dekadë më parë për të mbështetur përgatitjen e Shqipërisë në procesin e integrimit evropian dhe vazhdon të ofrojë një kuadër të vlefshëm, teorik dhe praktik për çështjet europiane. Vetë fakti se edicioni si vjetshëm ka tërhequr një numër rekord aplikimesh, 430 aplikime, 2 herë më shumë se vitin e kaluar, flet shumë për suksesin dhe rëndësinë e këtij programi. Kur më parë nuk kemi pasur kaq shumë kandidat të motivuar për të marrë pjesë. Ky interesim i jashtëzakonshëm tregon se Shkolla e Integrimit Evropian ka fituar vëmendje të gjerë dhe se në shoqërinë tonë ekziston një nevojë reale për ekspertizë cilësore lidhur me procesin e negociatave të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. I pranishëm ishte edhe ambasadori i Bashkimit Evropian, Silvio Gonzato, i cili tha se administrata është pjesë kyçe e procesit të integrimit të vendit. Gonzato ndau edhe kritika se rekrutimi duhet të jetë transparent dhe i depolitizuar. Raportin tonë pranojmë që vendi ka bërë disa progres gjatë vitit të kaluar sa i takon plotësimit të kuadrit institucional dhe ruajtjes udhëheqjes institucionale. Megjithatë ne themi që duhet patur progres më tej për menaxhimin e burimeve njerëzore, ndërkohë që negociatat përshpejtohen, bëhet gjithmonë më rëndësishme të sigurohet që administrata publike të ketë aftësitë, kapacitetet dhe strukturën e duhur për të udhëhequr e për të mbështetur procesin. Në këtë kontekst, për shembull, mungesa e transparencës dhe politizimi i rekrutimeve duhet trajtuar dhe ne mirëpresim shumë përpjekjet gjatë 2 viteve të fundit mbështetur nga projekti BE-ja për mirëqeverisje për të rishikuar ligjin për shërbimin civil. Ky vizion synon të përmirësojë procedurat e rekrutimit, qoftë në nivelet të rinjve dhe ato në nivelet të larta, gjithashtu edhe për rekrutimin, ngritjen në detyrë apo edhe shkarkimin, sidomos në nivelet e larta të jenë të bazuara në meritë dhe transparente. Siç e përmenda rëndësia, ndërsa përmenda rëndësinë e konsultimit publik, më lini t'i kthem një aspekt tjetër të reformës në administratën publike që është llogaritënia. Kjo është një fushë tjetër ku duhen përpjekjet më teshme që administrata publike shqiptare të përmbushë standardet e BE-s. I grupit parlamentar i Partisë Socialiste Tauland Balla tha se Shqipëria është në një proces ribashkimi me Europën dhe se interesi për të marrë pjesë në këtë shkollë vjen çdo vit duke u rritur. Integrimi evropian mbetet rruga jonë strategjike dhe qëllimi ynë i përbashkët për një Shqipëri më të fortë në një Europë më të bashkuar. Në këtë përvjetor të 10 dua të theksoj se pas hapjes 5 grup kapitujve të negociatave dhe përparimit të arritur në grup kapitullin e parë, që janë themeloret, shoqëria është tani më në një fazë të re thelbësore të procesit të integrimit evropian. Shqipëria ka bërë një progres të pashembullt, të pakrahasueshëm me asnjë vend tjetër që ka kaluar përmes këtij procesi. Që prej konferencës ndërqeveritare të tetorit 2024. Ndërsa tani në muajin që jemi presim të hapim dhe grup kapitullin e fundit. 91% e shqiptarëve shprehen se e duan dhe mbështesin antarësimin në Bashkimin Evropian. Procesi negociatave në Bashkimin Evropian me Bashkimin Evropian është një proces gjithëpërfshirës. Ai është një proces kombëtar, institucional, ku secili sektor ka rolin e vet. Tauland Balla theksoi ndër të tjera se ky proces është në interes të Shqipërisë dhe jo partive politike.